Tani dati vet, ke ndonjë këngë, sigurisht këngët për artistin janë si ato fëmijët, nuk i ndan ndoshta. Po ke ndonjë këngë që në një moment të caktuar ndoshta ke më shumë nostalgji, ke më shumë lidhje shpirtërore me veten e dëgjuan, por shumë për neve është një nga këngët që nuk do vdesi asnjëherë dhe do dëgjohet me të njëjtën dashuri gjithmonë. Po për ty. Me thënë drejtën, nëse mund të shtoj këtu, me veten unë e pëlqeva që në fillim, por nuk mendoja që do e pëlqeja kaq shumë, kaq kohë, ma ka të rinj që i bëjnë covera që këndohet nëpër gjithë klubet e pubet e Tiranës, edhe më gjerë, kuptohet. Më kanë ardhur video edhe nga jashtë, nga shtetet tjera dhe jam shumë e kënaqur sepse këngëtarë vuan për hite. Për sa i përket pyetjes se cila nga këngët më pëlqen më shumë, ju e dini, kënga është një gjendje shpirtërore. Nëse ti e ndjen që je pak e mërzitur, e mërën moralisht, shpirtërisht, mundohesh që të djesh ato këngët që të bëjnë për të qartë, kështu që të ngushëllojnë nga pak. Kurse kur je gëzuar do këngë të gëzuara, nuk po një këngë të ndarën, nuk e ndan atë. Në janë të gjitha si një xhevahir që i kam nxjerr më shumë dashuri. Unë juve dini, nuk jam këngëtare që bëj prodhoj shpesh, ama ato këngë që unë i prodhoj, i mendoj mirë, i studioj gjatë, punoj në studio fort për to. Dua që të jetë një këngë që mbetet. Kështu që ky është synimi im. Përfshihesh shpirtërisht, me sa duket ka dhe copëza të tua në ato këngë që ke. Sigurisht, por në fakt unë asnjëherë nuk kam shkruar një tekst timin të personalizuar nga fillimi në fund. Që të jetë një histori që lidhet me ty. Që të jetë një histori sepse kur akoma nuk je formuar dhe nuk je krijuar dhe nuk je kaluar shumë eksperjenca, ke frikë. Kurse vjen një pikë pasaj dhe vjen një kohë që njeriu do të tregojë të flasë për veten e vetë dhe nuk ka frikë të thotë gjërat që i mundojnë ose që e gëzojnë shpirtin e vet dhe ti personalizoj. Kështu që ndoshta me siguri më ka ardhur kjo fazë dhe unë duhet ta bëj. Cep më cep për shembull është një tekst i imi, po është një situatë që nuk më përket mua. Po dhe klipi është shumë i përketur edhe publikut, nuk shkruan të gjitha kështu. Sigurisht.